Vetëm? Vetë. Tash si me më thirrë mu klani, më ardhë, e tash thëshin, e, ata, tash si me më thirrë mu klani, me më thonë, po këta i kishin rregulla demek, ti rrin Tiranë, na, edhe na ta marrim banesën, e na të financoj, apo kupton? Po. Gjatë qëndrimit që rrin ti këtu. Unë se po ta marrë vesh sen. Unë të mendu që kom i pagu krejt vetë. Tash unë i shkreti me ndësho ku me shku, ma shka me bo, shka di unë shka me bo. Vetëm ku t'ja fillon? Të shkova në hotel. Një muj e gjysë nejta në hotel. S'disha s'ku me shku, shka me bo. Kur njëherë na patën bu pyetjen, tha ku jeni tu, tha ku jeni tu qëndru, këtë të thonë për banesa. Tash edhe do të jashtë që jenë konë prej atë në vende të ndryshme, jo veç prej Shqipënie, as Kosovë, thëshin banesë. I thash, ku marrë keni marrë ju banesë këtu, unë s'disha që ki banesë ditore, mujore, s'disha unë atë zanë. Thëshin, unë në hotel. Tha, që është? Në hotel. Po tha, a din ti, tha se ne a kina mundësin të më... Ha? Po, Se ti desha këtu që, lekët po dhe ata? Airbnb, unë nuk desha që ekziston ai san. Tha, ku je të qëndru në hotel? Po, ma, ma, tha, ne kena Airbnb, tha, shka është ajo? Tha, kena banesa mujore. Tha, sa baj, a di sa bani? Tha, unë mendoj se Tirana është, o, është në fakt Gjithë që metropol. shkonin nga Unë mendoj shtetet e shumë- tjera i a vlen? përkrahnin kështu. Jo, Ja, tha, gjeni kena veten. banesa, tha, A ti shumë dhanë të lekët mirë. të risarcimento? Për hotelin. A di ku kam qenë, te Casa, mrapa Casa Italias. A, e di. A, atë pallatet e reja. E di, e di ata. Kaka, e. Ue, A, kemi tha- qenë njëjtin emision. Ej, që aty më bërë me Saloti. banesë atëherë. Mas një muj gjysëve e kom, jam zhvendos pej hotelit, jam shku në banesë. Po Çfarë si, e, një banesë, ej? pyetje kurioze jam. Si e vendose pikërisht aty? Po një aty, a ki a ki fillu Çfarë më bëj kishe famshëm kështu një si aty? synim? Po pra, që Po, do. po një aty ka fillu më bëj famshëm. Qa synim... qa Jo, mendoj- synim ka aty? Vëmendje. He. Mos bëjmë pyetje koti. Qa, qa? Jo, e di, Synimi po. ka aty? Që qa Përveç synimi? vëmendjes. Që të nisesh? Vesh Unë jam televizor. Unë jam për qatë qëllim, që e Po, një në për e dërësim. pra. Ka disa kështu ndryshëm, varet. Dikush do me reklamu biznesin, dikush do moderimin, dikush do Po, diçka tjetër. Vëmendje i bën të na bashk. Po dhe, teks. Po, e di, po. Shohin vetë ata A, se po, qa po, jeti i bla, qa e ku, përshtatshëm. ku, unë, Ardit. Ta, ta ma, A- a që aty unë e kom di shkoj jeta. Oj, do s'kam para sa kohe, Pa, 2021-ën, me njerë mas pandemisë. direkt mas pandemisë. Që që lë s'kam, një knaqë. Ajo u kon kohë pa harrushme. Edhe Shka diçka ka heksha me interesante. bukë, ore, ej. Qa heksha me ushqim. Veç futa deti, s'ti disha vende, s'ti disha s'ku më shku. Fruta dëtin. Po ti s'kishe në shoqëri andej? Shkojsha në rest... Po, kum pas, po... Tash me dalë me ta në stop. Unë e visha herë në Kosovë, herë në Shqipëni, herë në Kosovë. Kur delsha unë me lyp, shkoj, hisha te restorani, i thash, o doj, i thash, a keni mish pule? I thash, kush ma jo? I thash, mish pule. Mish Chicken, chicken, i thash, a keni chicken, ma unë. Thash, gjoks pule. Thash, gjoks pule, mish pule është e njëjta, po s'desha, i thash, jo gjoks, mish pule, mish. Po vjem, po kur gjë, mish pule me Mish pomfrete me viçi. oreze me, ç'është, ç'është, ç'është na mësu na këto. Edhe aty kur ta ka sjellë një copë vogël kështu fjala elegante. Unë, a di kush ka më hongër? Veç në veç Ah, e di. e Veç di. aty, se s'desha Aty me lai bo. është aty. Po, Hisha në TikTok, Super qysh kush vet është atje. cili është vendi më i miri. Ç'a ti shkosh më hongër? Se që aty Ti me TripAdvisor. Ishte shku ky te pazari i ri dhe ishte kënaqur atje, qofte, Te markata. pizza, te markata. edhe Burger Kingin e kon aty në blok, u kon Burger Kingi, ajo, ç'a ti hajsha KFC kanë herë, s'ka më hongër, s'desha ku më hongër. Aty edhe hecin e kanë hap tani të. Atër te ai hoteli, ku është ai hoteli, e kur vazhdosh të bloku drejt lart, Burger King. është një semafor aty është një restoran italian. Nga rotonda aty. Si e kanë, nëse. KFC është. Atë afro është, bravo. Kujdes mikrofon. Jo, jo, këtu më se. Jo, këtu janë në gjeme. Lugat janë amaj. Ja tash u kum mësu këtë rrugë. Unë s'nervozem. Vendos komplet. Çfarë moshë ke pas atëherë? A? I kom pas 21. Ue, sa i ri. Tak, tak. Se më u E fut tani aty keni s'është vendimi stacion, lehtë, vetëm është shumë telefon. Pa? Është Pa shumë tjetër. si me kështu. Jo, tash i di, këtë A vendet i di gati. stresuese si gjë? Po kanë dalë vene të reja. re. E kur reshim, kur veshim me Ke shok, për të kur bërë veshim njerëz të shok, të ofendojnë që të... O, Gerta. ashtu? e veshin shok edhe për atje Itali, e gjithmonë veshin gjithë atëherë unë bona shoqni aty, edhe shoqni të babës më blesh shumë krejt. E delshim me kerrë te karburante, aty te quhet si park, po është ka rrugë aty. Si e ka emrin Parku, mora? te liqeni. Jo, te liqeni, jo. Te ai hoteli te liqeni kam qenë. Te cili hotel te Që liqeni? është është më mirë me dalë, po se sa... E në re... Po s'guxoj me fol. Që, Radisson.